qytetarët për t'i drejtuar atyre mikrofonin. Nu vorim pe para se list partiz demokratike, ku jam mbështetës të kësaj force politike të cilët vin në selin e partiz demokratike që si që thash temi shëshirojnë edhe kretarin e kësaj partije politike drejt për ministris. Tere, jemi drejt për drejt në 24. Qëfar ju ka bërë sot që t'vini mërë një pjesë në të mërës? Do gjenjë, do falohusme. Se pashjet qartë që nuk ka me shtetë. Primi po ashtë i pranishën zdo ko, po më nuk e do të hapin që të vajgjeru në të ishë. Rashtë i kërë dërë i ishe me të femra që me të shapaja dhe dhe kam që apresin në të ishë. E mire është që të shtetë të jabin dërë i kërë. Dhe dhe para koshme dhe, kashë. Unë e vina Kurçova. Kurçova, dhe ndijet edhe varforia, e shkashme, edhe të tipa punë. Qa punë e bënë? Unë jam përve të tipu shta. Shta, jo. Si ka ndryshuar situata, temi 5 apo 10 vite më parë me tani? Atere, me fjallë që kishte punë, po kishte edhe popli, ishe i ndryshëm, ishe lirin edhe primit, po njërë ishe e fëgjen që konkishte. Po se tani, janë një ashtërgo shumë gjerat, edhe se të më da qmimet janë në kulum, që vetën shumë maket dhe vetën është në vendim shumë, edhe qmimet janë në kulum. Edhe kjo nga ben edhe që nga protestojme. Në nga pa një për shtetin i gjojnje, nuk ka ligjë. Nuk ka ligjë. E ligjë dhe janë pa nuk i zbëtën një ligjë. Kjo është shtetin i gjojnje që nga jemi të ndiruhet të dalim, që popu. Që popu. Nuk ka këtë bide politike dhe në këtë janë. Që popu do të dalim tërë që në Greqi se përplasën trenat edhe po betë protesta edhe për japin dërejqë ata që janë të... Po, edhe rëzit e epi dhe kreminisit të njëti, jo... Në konë Shqipëri që përnë gjithë? Shqipëri në dhe kur dha, që e rje besit dojnë edhe nuk je fare ashtu me i gjevap për i dojnë. Nuk ka faj fare, nuk kur dojnë qefi në parlament, dherë për dojnë qefi, ashtu kur dojnë një fare. Që e njërë. Se përket e ti ndale pak e qështja e rritës e ushimeve, sa ka ndikuar në temi gjepin tonë? Gjepin tonë, ja, po dhem, dhijem para që me 5.000 lek, mirje bushe karosë me ushime dhe flasën qëve. Kurse, tani, e nuk dalin. Ku për alek, pikë më abeti. Ku për alek. Do të mundohem i përsëri në si dhe të marrë dhe qytetarët të tjerë dhe cilët janë pjesë e kësaj proteste. Jini bashkuar protestës të tiru nga partijat demokratike. Cila është arsyeja kërësore që jini më të protestë? Përshëndetje, unë vinë nga Londra, apo së fatë për këtë protestë. Do më thanë, kur unë vinë nga Londra për këtë protestë, do të thotë që kushtet janë ndërsu për një protestë kushishme dhe në revolucion si sotë dhe Berisha, sepse këtu asë gjë nuk po shkon mirë. Këtu ekonomia shumë e dobë. Unë ekonomin e kam Londër dhe ndoshta ekonomia mu nuk më prish punë këtu. U mu më prish punë e që ashtë më rëndësishme sa ekonomia, ashtë liria. Ne po shkojmë drejtëshures pluralizmi. Kjo është problemi kryesor që më ka detyru nga Londra, vitë bëhem pjesë e protestës. Ne hamë edhe një herë në ditë, sot, nesër hamë ma shumë, të se punëm ma shumë, janë gjëna që përbalohet, nërsa mungesa lirisë, diçka e jashtë zakonshme, diçka e dhimshme. Unë kam një në vitin 1970, baba im ka bo burë politikë edhe e di që është mungesa lirisë, edhe jo betë mund, po gjithë popullë shqiptarë du t'jetë i gatshëm, t'ja për gjithë shkan nga vetja, derit luftoje për rifitimin e lirisë dhe demokrasisë. Unë jam ndërkryusit e parë, jo, kryusit po ato që kam marrë pjesë, dhe më thënë, për është kryu partia demokratike në mirë ditë, edhe nuk e la partia demokratike që të kalojë në dorë të Edi Rama. Ai zyrtarisht nuk e ka, po ka veglat e veta që po shërbetë. Ne duhet bëjmë të pa mundur që kjo të mos ndodhi. Partia demokratike është një, ajo e themeluar dhe rithemeluar nga Sali Berisha, dhe ne jemi proksa e partia. Nuk jemi me Sali Berishën, por Sali Berisha bashkë me ne, është për të njëtën kaos që është liria dhe demokracia që është
shumë e munguar dhe po shkon drejt shërës fare. Kam parë në shumicën e protestave të organizuar nga opozita, shumicën e personave cilët vinë e protestojnë janë në moshe 20 e më lartë. Si shikoni ju këtë fenomen? Këtë fenomen e shikoj sepse kjo mosh ka jetu në munges lirie dhe demokracie edhe prandaj e din më mirë se kushdo se çdo të thotë mos kesh lirie dhe demokraci. Sepse, dakord, mosha tjetër, keshës e mirë në një farë demokracie, deri diku reale edhe tani momentalisht vetëm formale, nuk e njohin mirë situatën që kemi kalu ne në ato kohë të regjimit të ndërhoqës, edhe e ndjem me dhimje se ajo, ai regjim, po vjen, jo nga ndërhoqës e ndërhoqës ashtë në barë, po po vjen nga bite, bive të njërë të bërë. Do më thanë të njëtët persona, po kërkojnë të naqen aty ku ishim. Ne shqiptarët në asnjë mënyrë nuk duhet ta lejojmë. Është fundi jot. Edhe unë.